Përshëndetje me që të fëllë drejtet, jemi këtu sot me një format të ri, ku do të bisedojmë me një mësafër shumë të veçant, i cili përfacën familjen Deliu të abrisa e përme, e cila me 26 shtator të, të vitit 1998 e përjetoj të merin, ku humbi 23 antar të familjes. Unë këtu kam ofër bacen i mer, i mer Deliun, i cili do të shpjegoj për këtë të mer që ata e kam përjetuar. Bacajmar, mirë se erdha në Foldrej. Mirë se gjatë. Bacajmar, edhe pse un e, e bëra më një herë në hyrje, e, ku e përmenda atë që ju e keni përjetuar në luftën e fundit, un du në fakt me u ndal te, te fëmiria juaj. Para se ta përjetoni këtë që ka lënë gjurmë për tërë jetën, Uh, unë du më ndonë pak se si keni qenë ju si fmi, uh, që parandra keni pas, me qka e një marë, dhe si ardhët si u rretët si kryuat familja? Une jam fëmija i parë nga 5 mitë e dy prendve Hamidje e Salit Diliu, jam i lindë në vitë në 1964 qëtatit, jam më ma fëmija majma, fëmija i parë i familjes, ku kisha dy lëzër matë vogël edhe dy mutra. Jeta ju në fshatë ka qenë jete krysisht e vështirë, e me vujtje, feminia ju në konë me pak gëzime, gëzime përtu i se fesat kërë kanë qenë komtare apo edhe fetare, kështu që ondra ju në konë si të largujmë s'kambjen, më një që shtojnë fjallë për përdojnë, më një barkin bukë. Edhe për fëmënin ti me të vogë, dhe mëha këto ondra kanë qenën. E, me kalimin e kuhës, mas ishën tre blazër, fatë basisht punën në kadesh që të, të treve, kemi fillu me punuë, pes gjithë punën si që Kështu që shumë shpet këna arritë me bo një jetë komodesh, me thonë, jo ku me ditë sa o lukëse, po jetë rachme, të mirë, ku gjatë kësaj periud dhe e në martu e të pes mitë të dy prendeve, dhe ma une, vloven veri, ademi dhe dy motrat bedria dhe halimja. Une kisha katër fmi, dhe ma në momentin e fundë të luftës, kisha një djallë të djesharë, një vajzë 4 djeshare, djallë tjetër 2 të gjysë, qilë në kam edhe sëdë, edhe një vajzë për salindur 6 djashë. Vlovi 2 të veri, kishte dy vajzë edhe një djallë, ndërsa Ademi Vugli kishte vetëm një djallë. Edhe për kërështjet publikit, për të rëgësit në familjen tënë, e fjolla nonës ka dominu shumë, dhe ma e kem pas një nonë edhe patriotike, edhe puntore, Edhe po më në kërkë folje. Ku fu vlla? Kur në e shtatë ne kemi diskutuar për luftën. Nora ka nxjerr një vendim, po thuaj se vendim i kryen që ka thonë luftë s'ka mi bashkanë gjitë një meri si ushtarë, e në veri kome nëjtë në sloveni më në afronizu, se nëjtë në konë dytë sloveni të i punu, me mjetën, ndërso ademi ka kujdes për familjen, ndërso nuk në zënët lufta shumë, një konë këtu pa ka shumë detyra, që të të ekin ato, pa fillu lufta. Kështu që me, me fillimin e luftës, edhe pësa pak me vonesë, unë nga Slovenia vi me 24 maj, mars, maj nisna nga Slovenia, kështu që me një qërshurë në atë të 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 konë në pikën me ushtarë në pësatën bajnjës, dhe më ditë a e imja me uniformë e armë në që këtë ka qenë një qërshurë një mjënë në atë të të Pra e pas keni qu amanetin e nanës në vend. Fatë basërështë pu. Bu. Bacaj Marri u tha që keni qenë Sloveni. Po. si keni vendos më shku në Sloveni? A, a, që, qfar për keni vendos më shku? E, këtu kanë qenë ato për ju matë shtirat të kumbit të un, të publit të un, kur fillun mosat e dhënë që kur fillun në rapezorit e shtetit sërmi i popullotin shqiptare, ku fillon të bimi punëtorëve nga vendet e punës, nga institucionet, edhe unë si gjithë tjërë të kësha pësue një largim nga vendi i punës, ku punëshën në Fëronike në natë të dyten, po aja nuk ishte kur zha, me kishë a ishte në vitin 1993, unë nga sërbët, në nga sëveria sërbis, akuzohën e se jem një përson që mirëna me kontrabon të armëve, mm -hmm. që do të ishte patriotizm për mu, po e er realja er er ka qenë si së mirë me armëve, edhe me thonë drejtë nuk mujta a mi gjithë pak isha i dëbët, nuk mujta a mi gjithë vërnë veti edhe këm ju më ratisë si më ikën Sloveni, dhe ma ju shku me dy qëllime, qëllimi por ka qenë më pështu trupin, shpirtin, mësë më bon lamë, që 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 në bon lamë nga fursa të sërbe bashkëtarë të mi e njerë që i po me pështu lë e trupit, dhe dyta ka qenë që mund, mundësin e por edhe me punu më ndimu familjen. Kështu që Unë këmë nejtë në dëktirë të në vitin në si Azilant në Slovenin, në vitin në të e këmë nërish një pashapurt, edhe ato jur në jurë në të jam, ka qenë fotografia e jam, e ajo qërtifikata ka qenë të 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 kuj, e të tërkuj, e këmë nërish me pare në Austri, i këmë dhënë 3.000 morë ka atërës për më nërish atë pashapurt, edhe i më këmë do tupin në të gjoshtës dy herë në vitë në Kosovë, edhe ato në krysisht 4-5 ditë ju ma të E, a, gjatë, gjatë asaj kuhet, e, keni kuptu për gjendje në Kosovë? A e kuptoni për mes letrave që i këmbenit me familjen, apo... E, ju, kryesisht, unë e këmë posë një familje, familje Basë Gjemali dhe Basë Asan, që kanë jetu në drenas dhe kanë pas telefon me tel, po. edhe kryesisht, unë e këmë folin dhe më me ata kusheret, edhe i më interesu për familje të emë, po edhe ko ku pas kuhet, këmë ku saktu dot, dit, edhe kuhet, kur me dollë dikush nga familje, a nona, a boba, a vlov, a djoli, për shakën këpës djoli në kë dhe dhe chor, edhe dhe indrenas, nga të edhe i ndollë dhe në të nga pështë jo brinë të kunë 12 kilometra, edhe këna bon komunikim edhe në kësë formë. Dikur ma vënd të një dollë edhe një telefon në likës, ku këna posë rrëth një km e gjysë likës në largë, edhe ati këna lënë porësi dhe ma mas 2-3 ure, 5 ure për mes njerëzve, edhe këna komuniku kërësisht me telefon këna komuniku. Do më thonë edhe atëherë ju e keni, e keni marë varë se si është gjendja në Kosovë Pop. dhe keni vendosë më kësi. Gjendja në Kosovë, unë e me plës shukë tjërë, këna qenë të organizunë në Sloveni, ku i përmeni dy protagonistë kërësur që në konë atë ku bashkim Karaveshi, në kapetani klasit parë në shushtinë i Kosovë, që kështë ikë pe ushtinë i Kosovë dhe edhe me dhe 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 Na e maluki, nuk e di gradin e ti mu i mu ngarku këtu ta shpar gradin, po edhe ka qenë e prurur shtarak, ku me ta kemi bashkëpunu e, edhe kemi post takimet shpeshta në shëqatën Migeni në Sloveni, edhe krysisht për mes tyne u bo edhe inspirimi, po edhe u bo regullimi që i, i ullëve, i veprimeve, që është dikun në fillim në të shtatës e kanë fillu këtu se në Sloveni, unë që më kysh në 97, shtatën e njës ka posin këmë dhe maherët e kur u kthyt a e takut me një herë familjen edhe si ka qenë reagimi i tyre a e dishin ata pak a shumë se je kthy vetëm për luftë je kthy për për me ardhe deri te liria e Kosovës po o më zor më sqeguse më nëna më ka thonë telefon likos një nimi pa kthy a do më kthy as do më kthy hiç Unë për familje të më jëmë vanu. E, rëthonët kanë qenë tila se na ka na në kanë apërnu në gërbet edhe kanë apërnu në për firma private, ku gjithë mundin në akon të lidhën edhe me, me mjetët e financiore. Edhe i kja jam në luft, mu më që në dopore, që nuk besështë që mu i marrë kur mu. Edhe për shkak mi mora të dopore nga e firma ku këmë punu, unë ju më varnu pa Edhe herë në fundit, kur këmë furë me telefon me nonën, edhe me djoll, edhe me vlo, dhe kësë nonën më ka ho, a dhe me orë prej me, malit për vllojnë ushtarë. Njërën më vetës vitishe... që sa rrëhullë kur. Ndërsa ardha i me ushtarë, më nuk ka qenë befasi për familjen, më, më kanë pritë edhe më herët, unë i unë vanu pak. Kështu që kërë i më ardhen, më i më thonë lirësht ma shumë u zubasja bërë një kushë e re, era i the i, i familjes të i me i zonë, sëso familja me cila më kishtë e pritë që është më herët më ardhë du më nëllë pak të, ato visita që i thamë më herët kur ke fëllë në telefon, dhe kur jeni kësy këto, kur e keni vishë uniformen, so keni mujtë marë me taku familjen edhe a shprehni në ata frikë, me një farëforme grotë, fmitë, pleqë, të jënë kënë ata që jënë matë pa fuqishmet, edhe a shprehni në ata frikë, kur, kur, e, kur ju e dinit realisht gjendjen që shështë në Kosovë kur ju u, u përballshin me forca serbe çdo det çdo minut sidomos uh, ona drenicës na dim se kanë përjetuar shumë shum dhimbje në këtë kohë ku. unë kam vepruar në batalionin e dytë brigadës në 113 në batalionin batelën në cili ka përshio brin, të rdevësin, bajinësën, të rstenikën, më rrëth dy ure gjysë tri pika me lartë komë. Kështu që unë mës, në familjen këmë vizitu mësë kështë së shkëmujt, për shdo dit, bërë shdo dit të nditim këmë familje. Po. E, dhe të më një frikë, baba e ka shprej, kërë këmë ardhen, edhe ka qajt, në udë, ka qenë, thash, në një grumbulli bashkë i kushereve të mi, edhe kërë ka thonë, ka kajtë në ka thonë, për më dhejmën të mija që kënë me, me tjetima, që si në luftën e dytë bëtë si nërë, familjen të në luftën e dytë bëtë rritë në rritën në nën tjetima. Edhe baba ka thonë, nuk po e mungosh për ty, po më dhimë në dhe thëmija që i kanë mori jetima, se ashtu e kanë di, pa në ka dole e kontrët, dhe më thonë, jim, e të nënë, se jo thëmija, se thëmija kanë dhe krejtë. Ka qenë një kunat, me honja, ka qenë një rejë, ka posë vishë një djallë, edhe aja ka posë në vetën një brengë, e ka posë atë frikën që në nëzonë sërbë gjallë, e ka posë në friken e që edhe the kemi më dhon plumat pas si dhon. Qi soi tut na gjet. Ka qenë aja doze frikës po ju teton tregova dhe më hote boba kryshisht edhe të kënota me honja edhe nështëta në ato moment më të shirat mijat më shumë të në kanimuaj, se sërbë, kanë se fërsa serbe familin tim e kanë mjët me granota të dërës në ajo kanë gjubë bumet edhe nuk i kanë maltratu fizikisht apo me orën fëtëfta me preashtim një plak atu, se tjerët i kanë njëtë me orën dhe më me granota dërës, nga afërsia, kështu që aja brenga që ka qeni me honës, e nështë ta edhe shu që kunotës tjetër, nuk, nuk kanë duhet dhe ajo, dhe mos njërzimi nuk kanë duhet dhe, po i kanë, ju kanë gjubu me dërës edhe kanë njëtë me bu me dërës për e afërsisë dhe të metra. Historia e familjes su juj punon la bash te kjo që po thonë jo. ë uh, është një dëshmi që Zoti mundet më bëu mrekulli. Sikur rastin që ato frikën më të mëdha nuk e kanë përjetu në atë aspektin që nuk janë nuk nuk janë përdor ë uh, domethën dhun fizikën tu. ë uh, është edhe edhe historia se si se si domethën ë uh, vajza juaj e vogël ka shpëtu disa ditë edhe un po duam të sharu edhe një herë edhe për publikun, ju i keni gjetë gjithë antorët e familjes, domethënë të vdekun për vajzës vogël e cila ka qenë 6 javësh. Edhe ajo ka jetu edhe 5 javë të tjera. Ë po du me ditë ndjesin se kur e keni gjetë atë gjallë Çka çka keni përjetu? A a ka qenë sipas jush kjo një lloj mrekullie prej Zotit që ju ende më vazhdu më me të ndkom? Mas mas gjithë asaj që e keni po me syte i ujë? Dituria mu më ka linden me 17 gosht 1998. Ka vdekë me 19 nëntë të orë 1998. Dëmë ka bon jetë 3 muje, 2 detë. Dikon rrëz 6 javë ka jetu me nënë, mas 6 javë dëmë, se më njëse 6 të të orë njëve në ndonë gjarë janë. Unë e foti ka qenë që më si këmë gjitë ku fumët e më gjithë halje pas të pas gjitë më të rëshovë, në unës të kuno të mive dhe lovë të krejtë, edhe im shku ka qenë një, një prusk e ujtë atu, dhe shku so ku tjere kanë qenë në e gjotë pruskës, shu jam, edhe shu që e një kusherini me dy vojza, kanë qenë në e majtë, edhe dhe më honi këmë këndrodu këtu ku fumët krejtë një herë, tani im shku të shu që është një ndjesi, që shumë të në pak, edhe pse unë i më në këmë posë një kushërit dheri të, një, të një vend, dhe i të mutra bovës, kërë këmë morë mishtimi rëna në, në tend, a i ka qenë një ri, edhe ka një fri, ka qenë dikun rrëth 19 vjeqarë, edhe u frigusa e a i mutra bovës e ka posë komë në këpët për granotës, komë në djothë, edhe nuk ka mujtë asë më, më, më pse këmë një mu, edhe a tani u struktë një atu, unë këmë vazhdu identifikimin e ku fëmë vetën. Edhe mësë e ku morë vojzën, ka qenë vojza me nduhia, ka qenë mëro shpinës bashkru të rësime lëmnisë, Lëmënia në mes, ndërso, ka qenë në bryllë a e, e fëmë. në si ku fumë. Në trupë vetën e ka posë në diturinë. Edhe unë e kontrodoj vojzën me nduhin, pasoj e nërejsi pak shuqën ti me kontrodoj për plogë ka e ko, edhe kërë këmë nërejsi në shuqën me këshyrë, vojzëve që jep me i qelë sytë. E ka qenë dëmëho e lidhen me një qebe, me, me një batanien, që është lidhen bebat, edhe e kumë që është gjallë. Mirë po këndër të e erë që aja dikun rrëth 30-35-30 ure, dhe në 4 ure i karo me tu në vetëmi. Edhe kanë qenë kushtet atë atmosferike të e përështia që ka qenë ku me shinjë dhe me mjegëllë, dhe ka qenë edhe bukur fëtoft, mund të mlirështë që s'ka qenë temperaturat 10 gradë Celsius, si të mos gjatë notës. Edhe e marru në vojzen, shkojt e bashkimit, a e këshurin që tash u konstruktu një lug, i asgjë dhe të eshat, e kontrolloj, vojza ka qenë të më thonë, te i mos e kontrëmën të e erë, për shkak pa të soj që kështë të kriju, se për nëshë s'ka posë asë një ka pos plog, ka posë medium e që kanë prezentu për mes tjetër kuj vojzën time i kanë dhonë forësa serbe, ja kanë mush biberunin me, me gjak në në zvetë dhe i kanë dhonë gjak. Nuk ka qenë e vërtit, unë i këmë dho, këmë mërë tomër e në tendë, që ka si familja për fmi tomër, edhe këmë shqy me tomër të liupës, edhe ja këmë lomë bashkimit në prehenë, dhe këmë vazhdu prapë të shu që jemë edhe të kufumat tjera me identifiku. Më Mëse i këmë identifiku di kufumat, më i me thonë lirë e unë e kisha një vëllonë Sloveni, Mirë po tjertë ishin të dekën të gjithë. Një diolimi cilë në kam sot dhe të 3.000 lovët nuk i zhjojnë shanë misin e kufumave. Fëllim ishte ku morën atë vojzën, diturin ndur, me bashkimin, edhe aty në përmali, këna lyf fmin, më s'po i gjojmë të ikonë, s'këna mujtë më gjithë. Edhe, më të thamë, lirë ishe ka qena e fushën, është që për një moment ku më vendusë, më konë asoj fushën, se unë forësë të sërbe i kompostën, edhe unë i më kojë armatost. Unë bëllë vetën ku mujtë më pagu në gjdo moment. A dhe një për një ku mujtë më vro me një. E ku morë në atë vojzë, këna o tue <coughs> rrëdhë dy kilometra e, me bashkimin, ku ka qenë grupi grupë i shtorve në lojën Strumcoku, ku me ta ka qenë edhe Izgjemojli, ku më ndonë unë i më edhe me vojzë i më shku dhe me thonë, të ata ushtorët, edhe vojzën fillemisht të këmillon në bikëshyri të ushtore që i kemë posë ushtore, kryësisht të rethi të në ato, ka qenë Rahime Hajdora, Hamide Gjemojle, Lendite, Sufi, dhe Leonora, ka qenë studentë e Prishtinës, nuk e a dimë bëjmë, nësë së këmë dita sa të herës, dhe mo, vojzën e këmillon për kujtisit të, të të në katër ushtoreve, në me grupin e shukve, këna morë ruktim, në e vend gjori prapë do shta pikrish se, se është pak tronditëse, kur po falni për këtë histori, uh, antor tjirë të familjes, a keni pos për shambull uh, të familjor të grus ose, do më thëmë familjor të tjirë pak matë larkë, uh, që shpo të mundësi me avë kumë lojmen, edhe cila ish pjesa ma e fështirë për ty, krejnë këtë histori, për, te humbjet, cila ishte ndjesia se kjo është humbja ja ma e modhe që e kom përjetu. E, atu në këtë këmë posë në atë problem, parësujë se me dihume të kanë bëha bon të lajmë. Do më thonë e kanë shpërndo lojmin para jush. Para nishë. Une, dhe më honë vend gjarjes, e ku më thonë, ku më spjegu për në gjarën, ku më spjegu për afërsin e kretë, aty në kufumave, dhe ku kanë qenë edhe ku fërën prezent edhe një një njizu nga kamermoni BBC-së, a vë dhe Smith, shkur të kanë që... Gjerum, a u gjirun pikrësht atë detë që ju i gjatët apo po ma unë? Po, ne jeshtë të menjës, shumë heret, po. Po. edhe unë këmë spjegu për afërsin edhe për mëshën e zhde trupi që ka qenë ato i pajit. Po. Kështë që lojmet e kanë morë dhejën, edhe dëmho njerës në të në shtetet kanije, ju për meje, po përmes mes medjave. Ma o kohë interviste jemja, unë e këmë posë vlovën Sloveni, edhe plët njerës kanë thonë, që shpja din mëshën? Se në këmë shpegu dhe ma më basi pa e zdi, si sa ka posë, si pa shqiri për e. Unë e këmë ditë vëvësh nëse na i na loge vugël, dhe edhe kanë e qenë afërsi familjore, ka të që kanë ata ka, kalunja ka me tjetërin. Kështë që me fëmije, me këtë njerë, s'ka qenë e ata trupa të lojëve tjera që mi dhe më pas më largë më smiliu. Do më oni kum dit me emrat e grovat kushëreve, me emrat e fëmijëve me kushëri me krejt, kështu që kur më dha intervistën në BBC të parë në vend Xhorjes, ai u shpërndotë, ai shpërndon në përmedia të tjera, çu kështu që doj mes se be pas kanë kur nuk më kanë pyetën drejt, për drejt për njërë, bon si për njërë, për njërë, për njërë, për njërë, për njërë, për që kanë bon medjat gabime. Jo që kanë bon është ta me shëllëm, po ka bon gabime, se unë në këmë thonë që qika ka qenë, vojë zë ka qenë e për gjokën me gjakë nëndë zvetë, dhe që i ka pikë gjokë, në trupësojnë, në ftyre, Mirë po, të rinë të kush ka thonë, vëdhe e ka thonë, sërë gjakë nëndë e sojnë me cukëtëll. Dhe më njësë më kanë pyjtë tani, sa më vërtit, kërësishtë jo bëbalaki, jo tezja, jo, e, dhe më i mm. për më mësu vërtetën ati, a u shqy një me me gjak a e fush a ju, e ka qenë që që shpjegu më herë që ju. Mm. Kështu që in, informacionin dhe më të, të rriti, drejt drejt, dhe më hotë të familjart, të rrethi nuk e këmë dhonë për drejtë, të më hotë u morë për mes medjave. Unë e këmë informacionin të vlovë për mes telefonit në Sloveni, i cili tani mas dutriove ordën edhe aj, të aje këmë dhonë lojimin, se shukët e kanë morë ato dhe aja njerë se kanë i për mes të lidurit. E kanë morë veshë që në kanë dikë familja krejtë, po ju të pëllut. E, e, e këmë thirë në telefon, këmë gjithë në telefon, edhe këmë thirë edhe këmë spiku vlovë, dhe më hotë, vetëmi të përsen që këmë spiku vlovë, pe o zdej në zhë, për në ka qenë vlovë. Për në rrishë njëzve, dhe më thonë, nuk këmë karo mu më i spiku, po, e, spiku më këmë po për mes medjave. Medial si arrit e Valmiri ka qenë dy vjeqarë, edhe fotografia ati ju keni thonë se ka arrit dheri të shtëpia e bordhë. Si ka arrit, edhe kjo e di se ka arrit normal për mes medjave, po uh, si, si është pri, do thonë, prej botës edhe kush që kontaktan të natë ku? fotografia Valmirit, ju që këmë thonë, po do më ho, kanë thonë dhe tjirë të dajon shletë mi posët, uh, që kam rrinje, këta e ka përmtu e Fred Abrahamsi, të reguava natën kërë, natën e parë, në mërami i kanë fotografu, edhe Fred Abrahamsi ka përmtu që këtu fotografi para 12 dëtë nësë kanë me mërinë shpitë bardhë. Mënyrën që që ka quaj, a i ka qenë krytori kësillit për drejtat njerit nivellë një të butës. Zdi kujtej është anglez, apo Amerikanë nuk jam i sigurët së dhënë. Këtu dhja jonë. Fred Abraham si vort pa për këtys, edhe të dyrën pa për këtys. Fred Abraham si ka ditë gjonë në Shqipë ka pak, se kishë pas në rrët dy në Shqipëri, po për për këtys e këna shruzu në bashkë fshatarë, në jetë Allah Asana, ka vdekë para një mujtë dite, e a i ka përnu pak kuhë në Gjermoni, e ka ditë Gjermoni ishte në pak, edhe në shumë rrasë e ka për në gjonë Gjermone, dhe më jo anglisht, po Gjermonisht. Kështu që fotografit i shku për BBC-s edhe për mes për dritat një rivë në nivell të bëhë që ka qenë pikri shkrytori ty në Fred Abrahams. Bacajmar, para se të të taku është me kufumat, a kështë në një informat se ata janë sulmu, apo e, vetëm shkua ti, ti takonit ata, pa e ditë se në qëfar gjendje? E, informat në kumpos, po para ndje në kumpos. Pozicioni ku imkohonën nga venin gjorës ka qenë të kun rrët 2 km e gjysë largë edhe ditën e shtun, dikun rrëthë ure zlet ditës, po është të cepre si në kontë vendus në pej rrugës, pej liku si për obri, stomit rrugën, dyon të rrugës. Kuj kanë dhejnë zautu mjetet, në bozë zhur me zautu mjetetve, këna mor, mujtë më mërë vërshë drejtimet ka po shkujnë, ka po levizin, se ka qenë mjegull më dukë së dukë këgjot, pëse në konë në pikë shumë matë nëllët për me, me po. Edhe dikun, Në mos gjithë ditën e ka në vëzhgim. Dikon rrëth orës dë, ka posën gjujtje të kohë paskësh me tarme. Edhe na nuk sheshëm për shkakt mjekë dhe së një mjekë dhe ullët, kur gjonë. Vetëm që ka njëshëm zhurme në makineris dhe që të shkrejtje të tarme. Mirë për po, dikon pak mas dëve, një një edhe armë në që pre të preda të mërtojës edhe të bumë me cilat dadojnë ka krisma, nga zhurma, mos që shkaktujnë, Edhe unë më thoshu që diçka është të ndodh. Ai vani ku ka qenë familja e thirrët Zabeli e Rojve. Është në një, një vend që e bon let dhën ujë e tani dolën sipërfaqe e Rojt të mot drojve. Edhe ashtu ka marrë emërtimin Zabeli e Rojve. Edhe do më thonë ku që diçka ka ndodhur atë. Edhe masa ne keni shku dhe keni po... E keni po do më thënë familjor të ju të vdikun? Ka qenë, dhe më dhe të familjes të ngushtimis ka qenë, ka qenë vëllavë, me gjithë gruë me djallë, ka qenë nana, një mëtër e babës, ka qenë gruë e me tre fmi, dhe ka qenë gruë e vëllavë të cila ka qenë shtatë zonë mujë në nëndë dhe aja, thishë në, në dheja, qatë tindë, që e mëtër babës e ka këzu fushin, me emnin malësure po malësure, që se linë përshkak të arsutimit se shtatë o kry ma shumë, Në më honë në përmallit, të i bo levizje. Do më thonë gjatë gjitha sa i kohë, familja ju i është bartë, nuk ka jetun po, në shpe. E, familja ime, pe një mëllet shtaturit, ka qenë në globar, pe globarit, kërë u nismë një së -sht, dë shtaturë ofenziva, ka i ku për fushë të mëllë, kur kretë për pëllotët tjetër. Notër e 22 dë shtaturit, pe fushë të mëllës, i kanë lo trakturë në rimorë kënë e këtu, tesha që kanë posë me veti, edhe kanë morë thminë ndurë, dhe në krypi fushës mullës notën, kom, e në bri. Krynor në bri, në shpia së kanë mujtë më vendusë në se në konë fushës sërbë shumë ofër, kanë morën najlan, diso drëj, kanë morën mi dhe batanije, e a gjitha këtu, dhe e më vendusë një malë të kunë rrëth 700 metra larkë për shpia. Gjallin e ujë që e keni sot, ku e ku ishte ajnë atë ku, A, e, nuk ishte ofër familjes pjesës jo, tjetër, apo... Djoli em, edhe 3000 të rrëth mija vlo të nëve që spikua ma e që kanë pështu, kanë qenë me familje, edhe ata kanë qenë të kotrit plagost, dhe mo besniki, liri dure në Arlindë e në të rrëth mija kanë qenë të kotrit plagost. Pak maran se tjirtë ka qenë Arlinda, dërso këta kanë qenë maljet. Edhe fushat sërbe i kanë morën nga vendin gjorjes, i kanë borë dykun rrëth një kilometrë, dhe në lojën Hasanaj, ku në shku Hasanaj, i kanë taku dy pleç dhe dy plaka. Në prezin sëmive, me sëpota e kanë mytën dy pleç dhe në në plak, dërso shë i dhe si në omit gjoll, o shë gjoll halë dhe sët, edhe a e thët, unë jem gjoll folk të në thmive. E kanë rëndu sërp, që për dy urë më janë rruteshat, më janë lojë jan jan gjakun edhe më janë lidhë vartë, që dy urë e këthejmë, që që punë kemi my të mytë dhe ty. Edhe aja që shtë të, të të një i kamori, ka, ka pasur të minë e kretët, mosin këty ata në atë shpi. Po edhe shpia u pështu, ku i ka një lafë minë, edhe që e halë. E mo ka qenë akti tyne, i, i atyne që kanë më krimin ato, në e ndi veta, s'po dihën që ishës u duhë më ka për më ditë vërtetën, të të që kanë bortën të mitë dhe kanë që u dhe dhe ata kanë qenë mitë që, që po, kanë shpëtu. Kanë shpëtu. Unë unë të bacaj mërë po dalë pak jashtë kësaj periudhe, uh, kur erdhë liria. A uh, u rikëthy së rishë dhimbja juj, e humbjes, uh, si e përjetu të e liris, mas gjithë kësaj sakrifice të familjes të ju. Që unë e për regoj, momentin kër i në njësën me ushtort, ka qenë 13 qërshurit në të nonës, kër Shabashola, i ndirë tash, një pruri, u që kësë një njeri shumë i madhë atë dhe tarë, në qënë fjallë për një ushtarë me organizu edhe mu shumë nesër me një ndërë nasë me ngritë flamurin. Edhe une i kthej fjallë, edhe shkej takuhë në me Shabon, në thamë, Shabon, dojmë u taku me isen, si dy dhe hesa që jemi, edhe në mu na më organizu këtë batalion për në rrishë si grupe të vuglë, lasë pranujmë me dolë se liria të gjithë edhe organizu me rëtë njësit gjesi, një në mëngjes në gjosh të ura në mëngjes më organizu të vurët e hajdarajve. Një fshat në bri, me morë të timin, bajis mu të buë dhe tërstenik e bajis e akrikuva, edhe ku dolim në kry gërrapulli të imna, fillojnë diso është orë, të ishin vitë dhe për municion, ti kisha një zetë fishek, kisha që ti isha e këna e nej, edhe unë isha që fillojnë më dopsu, edhe i lypi një bashatari një ushtore, një Jakupi që i kështë dy djemë të vronë, për nuk e dike, unë e di që a ka djemë të vronë, thashtë Jakupi, thashtë unë nuk më i marë me pëstu, po ki më këtu i më shështë në mu, mu, mu. edhe a e një farfor me rranë priti, po më shështë nëj, edhe me 13 shtator, kër i shku shuk të kanë gjitë la mu në të rënas, unë shku në fest, nuk më deshtë me këta lëtë me a prishë lufta bën për çat fest, po unë nuk më um gëzohet me shku për më aprish festën shumë. Kështu që unë Jakupi kena festu në Brinj, kena kol në Zian, kena përgatit u edhe shuk me 13 qërshur në atë të tetës, kan festu në drenas, e unë simko, me të 14 të një shku, i ku më bashkan gjithë shku një një ordje e liris me, me shumë dhimbje, pra. Familja, familja ju është një një simbol që edhe sot, dhe më thonë, edhe ne që jemi shumë breza tri, e që edhim pak histori në Kosovës, është një prej pre historive që nga prejkë, jashtë e shumë, edhe është shumë normal që me, me, u emocionu në, në këtë rast, po prap tash po flasë për periudën mas lirisë. Kur ar liria si u kthyt jetës, uh, au a u kthyt jetoni në shtëpinë e juaj? Në ato borë që ju i keni po familjarë të ju i vdekon. Qyshe për jetu tash këtë këthem kur nuk këshet më frikë se po vinë sarpë. Nuk, nuk këshet më frikë se kush po vritët. Po këshet më frikën e rikësimit e mbjetesës. Si, e, uh, si vazhdut jetën. Unë e fillëm ishtë për emosion që për më që posën, i kërkëj folje, po Paka shumë edhe mbush, edhe mbush e a bandë vetën, tash është këmë fillu më dopsu, e këmë kalu zatë të tri vjetësin. Une, asë not në notë në kë këmë këmë po bëjë, jashtë trullit temë, dhe më thonë fillë mas luftës. I këmë posën gjatë luftës edhe unë edhe vlovi në arim artue, dhe më thonë të këna posë të vogël, pa shumë plogët, u shërun dheri dikun, këmë posë probleme me fëmi, si me besnikin e me Arlinden, të mi të e vëllavt, probleme psikologjike kërësisht, i këna veshën punës unë edhe vëllavën veri, i cili ma vën vitin 2012 vëtesën ka kanceri, ta është dhe mos e ka mas një vëllavë ma, i këna veshën punës, nuk në ka mungu një ma, më e fshatit, një që kom me madhja, nima morale, përkrohe morale e fshatit në tënësi, po edhe nima tjera nuk kanë mungu, kur ka pas kush me punua me shruzu. Une jam pej atë në familje të para që këna përfitu për rindërtim në brinj, jenë 15 familje të para që nuk di sakt kush ka përfitu, po në mesin atë në 15 familje jam dëmoha, e <coughs> pe profitusve të parë që unë e përndrejë fëshatin, sa ta kanë posën, ata që kanë prunë njima, kanë posë minimu dikuj, po fëshatit dëmo që s'ka pranu konkurenc, se ka posën njës i ka posë pesme të antarë, i ka posë këtë jashtë në shinjë. Unë i ko, më kohë, ta ne pëse më këshin dhejka ata gjallën kësha më pak, për më kujdes për ta. Dhe më ho, edhe ata që kanë posë shumë antarë të familjes, se njën konkurenc, po më kanë dhonë përparsi mu edhe plët, njërëzve si këshumë pësu gjatë luftës. Dhe mo, ato ka qenë në në pun shumë e fshatit në raport me mua dhe në raport me tjerë që kanë psu. Një veprim shumë altruist, ku e të i kalon njëri ego e vet, nuk i thyr. E, e ka qenë e dyta ka qenë një në nim që natku i kon 2000 marka të mëdha, ja. Mu ka ndihmuar nuk e di ka fundi, s'm ka shpjeguar, si më së më orm ka, ka vizituar, edhe më ka njimu me 2.000 morka, une i më koma vetë më jeshtër, vlovën më jeshtër që 2.000 morka që më ka njimu së bon një mëselimi, une këm bo në udën që këna pos, para luhte u dieg e kret, po qëta muri kënë shëzu, unë këm bo të banu shumë me 2.000 morka. Edhe dikun, dhe deju në të tu shpia kret ato, këna jetu në qatë udë, ka që në koridur e dhe udë, a kret familja, që dhe ma one me vlovë, katërt minë me djallë të emë me të redë edhe baba këtë këna jetun që të ka që një dhumë 5 me 5, është të vuda, koridur në këna pasinu si kërzinë edhe një banjen që është në, në koridur, që të këna pa jetë. Po, më po qi... frikën si këna pas. Po, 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 pikrish për ata. Ju keni thonë e, me një intervjistë të këmë dhe gju, edhe keni thonë një, një frazë shumë, shumë bukur, gjokuj vetëm që javlen të derdhet, është aj që derdhet për liri. E... Edhe edhe po duan dy pyetje me ti bu për këtë. Shqiptarët kanë dërt shumë gjak për me lirin. Po një ditëve të sodit, shqiptarë po dirdhin shumë gjak, tu e pas lirin, për lufta që i kanë ata me zvejta, kështë luft që nuk ka të me lirin. Po du me i marë dy komente për juve, duke qenë se keni humbë dhe jo shumë. Lidhje me këta. Masë pari, më për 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 të regoj, kërë më konë 2008 me një mision, në për Evropë me të otrën e Evropian, unë këmë qenë një porë e që kërë hopë skena i më në bin, edhe kërë më byllë skena i konë i fundi që kërë më byllë dhe më thonë, atë edhe pse në konë katër personajë. Dhe problemin kërësuar e këmë posën, që farë thonë një me gjithë, që më lëpë ke ajë skenaristin, një thonë një një drejtu publikit, që ka thonë? Edhe kisha një përkthyse Shqipëris, për të Shqipërisë, Shkodrone, që më ton drejtë na vi këta një përkthyse tjetër se është kërmartun molt e re, kish pas nis mi harru Shqipën ka pak. Po, edhe a jem ka një mund për mes internetit me një shëk në Austri me gjithë një fjallë për mbyllëse, për në teater. Edhe a studenti, unë e tre zboshki këna komunikua, këna gjithë një fjallë për mbyllëse, ma më mërmeni sot e përsërit shpesh, Unë kër e kërë këmë bjullë, më tho, shpjegimin temë, në fond këmë tho, jetë në rëbri, është shtë me vështirë edhe me oshëpër, se vetë vdekja. Dhe ma, o, ma më tho, ma shtirë me rënu në rëbri, se me jetu në rëbri. Dhe ma, ja vlen me vdek, e mësë me jetu në rëbri. E, ato, se këmë tho, po nuk këmë një pejtikuj, unë këmë përsërit, dhe më tho, një të vujë, së mirë me mi, mi përvecu njëri, në kohë gjak ma i shajtë se gjokë i si, si për liri. Dhe për kështë gjonë këtë butë, që a mi derë gjokën veç për liri, liria a Te kjo që përna ndodhë në ditë sudit, jetë është sfidë. Dho është zuti, kur më së derat gjak, as mes shqiptarve, po as mes pupu jetë tjërë, se gjokë jo është i të mërshëm. Për gjithë, gjithë kanë, gjithë dhe gjonja gjon dhe kur shuhin gjak gërbollën. Sa të zdin me, me kajtë që Ndodhin këtu të sudit, ndodhin pa maturit, mësë komunikimi i me dhëtu shumë i prendve me fmi sa e në dvegjel. Thjeshtë mësë edukimi i fmive, në mësh madhura ta kontrol dhe bojnë gabime këso trashanike që porë bomen. Uh, Vëtë po du mu me dalë do, ajo që ju tash jetën i liri edhe do më thoni këni kalu një pjesë kjetës ko gja shumë, po du me dit a, a këtheni shpeshën ku. A mendoni shumë për të kalu edhe kur mendoni si ndiheni. A mundoni mi i kë mendimit për, për kuën që ka shku? Ju, absolut. Edhe me thonë drejtën se herin një njerë që shprejhin shgënjimë, Unë e gjithë mund me ditojnë kali të kaliumen. Unë e të për fëminin të temë, ashtë nakën a posë preukupim me mu shborkin buka, du të më konë njëri i sinqertë. 90% e shqiptore kanë posë atë preukupim. 90%. Unë e këm kry shkullën fillore, nuk këm njoftë në zansë që ka posë pantolët pa horën. Në unë atë unë anë kanë gjitë horëna për me kry shkullën fillore. Unë për herë të porë, kumble po ti ken klas 8 për me shkuni në ekskluzion. Po ti ken kohë, do po ti ke lira tash si mot kërkosh. Do mohin na shku na ponga. Se ken koma lira, sa din lira ponga. E njerëz që mjellin zhgënjem nuk i vyjnë kësoj bote, dhe qëkujnë bote në tjetër shlirë. Njerëz do të me mjellin optimizm, do të gjithë mërë me liftu për matë miren, mirë në këta, po edhe ma mirë, edhe ma mirë. Zhgenimi të prunë, si edhe dhe të kësia. Ja ka njësën këto propagandat, kjo parti i qëj shqiptarë të jashtë, ja kjo parti jashtë, u shprazë Kosova, së në të partit, po më puna e partive, ja njënës për të porës e të mrobës. Këtu gara së në vynë, në jimë pupëll i vugëllë, me zhdojnë unë që taku është në kofa, dikun në kuft atje i, i merdores, e ti në kofë që i përzerin, e gjonë një lidhje familjarë, kështë gjonë më skëpë që dika në zonë, sa në fakultetën në shkullë të mes, me dollin në gjëfshëm. Në jem ven i vugëll, jem një grësht ven, në kem në për përkrojën e jonë i tjetërit, edhe në gjumë kërë t'jem, le mo qëtë. Në kem në në vuj, më kontë zhgënyjnë, më jedhen zhgënyjnë popull, me thjerë veç të kësia, këta që kanë fetorë, që në sem asë komitit sa fetorë, po asë sem antifetorë. Këta që kanë fetorë fetor, të në, mi lutë zutit për mirë shumë, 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 që në të mira, po mi lutë për kesë shumë, që në të kësia. Nuk do të më lutë shumë për kesë. O më vërtet që lufta në ka prunë, në ka silë domët, më loja, njëzën popët. Po në gjithë mu këmë logaritë, avozi servis që shke, kur ke sundimtorët e na, ne këshim te kalu kitë në umër, so në kanë rogjat luftës, ose se so si këshim lirin sëtë, mësë më pasu luftë. Ne për shdo ditë në avrojshin, 3, 4, 5, 10, 15 në Kosovë. Për shdo vitë, shkëshin 3, 400 njerës u vrojshin në Kosovë. Kërkush se më ke lakë. U qëmë luftë, u vrojmë 12.000, po heqëm okupatorin ashtë dhëtë mirë u këpunës. Cilë është mesajë për generatën, si do mos të pas luftës, edhe si do mos në lidhje me historinë, edhe në lidhje me këta që po thënë jo zhgënjimin, do e, më thonë me thënë me qëka duhet të ampushtin të rritë zhgënjimin sad? Qëre, zhgënjimin dhëtë më impushtin të rritë me shemboj të mirë. Unë e kam një diallë, e ka kri një fakultetë, dhe për nënë kamarjerë. Edhe në punoj me djalë. Edhe pse është bukur mbush, 27 vjeçor, thon sa ne të mira vin ka dal. Me shku me punu për drugë, gjonë punë sëd. Me drugë, po më punë e keqe. Po me punu një zyre të kënë mirë, me më një rogë mirë, me më një jetë këmote, do të me pritë kushë. Ka dalë, dalë, I vjenë rëni. Po dhe të mu angazhu. Këta të rritë, halopaj që kanë që me posë mirë. Cilë të në vesë mund më fitu. Halo, pa që e sytë mirë, dërë më postë të në lukë, më shëtit butën. Ato pupu i tjerë, dhe në të të mëtë vjetë, dhe masë të të mëtë vjetë, dhe të grahi vetë, më shëmi bon. Dhe në i bujnë katërët vjetë, dhe lupe i bobe, halo, më shëmi boba, e nona. Dhe më hodë të të më konë, gjenerot a rje për më vorë, më punës, që punë që mundit më kryjë dikush gazetar, dikush bujk, dikush me saldim atje, që shtu e në punë donë, nuk në ka falë zhëti tonë me të njajtë. Kështu që për mu, gjithmonë është punë në në më mëne, këtu tjera të vinë mas punës. Në më thonë veç me bo punë në ndarshëm, edhe s'ko, sko shgënjem, s'ko <laughs> gjithë optimizëm. Ba të sajmarë, unë nuk përdu ma shumë me, me nga të mu plogën tonë, dhe që falenderoj jarë zakonisht shumë për krej këto që i këndo me njëve. Kisha pas qef me, me përfunduti me një, me një fjallë si mesaj për krej popullin tonë, që që duhet na me pas parasysh, duke, pas, duke e dit të kalumën tonë, edhe duke e dit dheri në qëfar ma sa kam rri sakrifica njerëzve për marë të liria. E, në qësëm lejohet, Po në mas por e kësha bon një, një dhe një mesaj gjithë opinionit dasha mërës që ku të funë, që, si të mështu 3-4 vite të funit, e, pararë e atë dhe të në vlerat e lutës e në të i lesi po sërmuën nga fakturi ndërkomtar, po dhe nga fakturi vendur. Mu më së të më këmë të në asë se i merë. Në që unë meritoj, fymje, shomje, të në tatu, në të më drejtuën, brej merë dhe livë, ko këtë kese, këtë kese, këtë kese. Shumë për po më nërën këtë funit që vlerat e luftës, nëmën dëfolëtëve, që s'po du me muhu që në është dhe falcë, po pishtin një thes krejt, edhe bendu që në shumë herë një vetën shumë kes, shumë kes e një vetën, si do mos kër një intervistat liderve të njerëzve që kanë ndikim politik të njerëz, kër në afyjn njërën mas njerëzore, edhe unë i qoj met, ha me kumilon një punë që i kumë posë Sloveni, ku mujtë më smarë Më ka shku familja, a petë se si kumilon ormen, Unë e fedemisht këmë vazhdu me liftu për një vojzë ashtë jafëshë. A fete këmë vazhdu luftën. Edhe sot dalë në fyhna, unë së fyhna si i merë. Po fyhna si strukturë e cykës. Kësha bo thire në gjithë një me emën edhe me fakte. Thire dhe më ho, e kam këtë thire në opinion që mësë me posën fymje se këtu pëjlenduin njerëz. Njerës në është ta masin qëtë pëjlenduin pa, pa, pa hakë edhe tjetra gati mu ka bon si shprehi në për portale, në për mediume që të mund bon të pyte për drejtësi, ke mungoj. pak e shkuptem, eh, më presin shqiptar drejtësi nga fakturin dërkomitar për luftën e akum fjallë. Fakturin dërkomitar ka kuhët gjatë që ne kanë rru pozitat, ne e përna të rajton si kriminell, e kriminell të në të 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 si të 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 Falemderi shumë, Batej Marë. Falemderi shumë për kohën. Shkopë Dhe nga falë që, që e prekën plogën tonda. Po kjo është shumë e rëndësi që trit e sotëm me e ditë, edhe trit po edhe dvijet të retralesht, me e ditë ato që njerëzit e kanë kalu, edhe me a dit vlerën se ne mundemi me ecë shlirë në vanden tonë, mundemi me mendu shlirë në vanden tonë, edhe mundemi me bo punë shumë lirë të lërshëm në vandën tonë. Falimderit shumë. Sko shum, përse, falimderit dhe për juve.